Edukat fizike mbajnë vetëm 2 orë në javë. Si rjedhoje kësaj, fëmijët Kosovar po dalin 20% më pak të zhvilluar në aspektin fizik se sa moshatarët e tyre në vendet e rajonit. Andaj të martën në Komisionin për Arsim ku diskutua për edukimin fizik u kërkua shtimi orëve të kësaj fushe në të gjitha nivellet e shkollimit. Është një situatë shumë kritike, sepse mendojmë që aktiviteti fizik, si pas organizatës botërore të shëndetësisë, çdo fëmijë ka pa tjetër që të ketë 60 minuta aktivitet fizik gjatë ditës. Se aktiviteti fizik është i nevojshëm për shëndetin fizik dhe po ashtu në aspektin mendor të fëmijëve, e tha dhe koordinatorja për shëndetin në shkolla nga Ministria e Arsimit, Leonora Shala. Na e dim që ka shumë nevoj, me qenë edhe 3 edhe 5, si kurse shtetet tjera të rajonit, po ne këto mund t'i realizojmë përmes aktiviteteve ekstrakurikulare. E këto që dëgjoj, ju duken shqetësuese antarës e Komisionit për Arsim nga Lëvizja Vetëvendosje, Arjeta Feza. Efektiviteti i orëve mësimore është kaq i ulët dhe kjo e vënë në pikë pyetje tërë për kushtimin që e kanë mësimdhënësit edukatës fizike. Diskutimet rreth edukimit fizik nuk i dëgjoj Ministri i Arsimit Arbriena Gavci, meq mungoi në mbledhje, anëse ishte raportuar se do të marr pjesë.